Përshëndetje. Platforma Akademia është themeluar me një qëllim të vetëm: parandalimin e plagjaturës në gjitha vendet shqipfolse. Sot jemi krenar që kemi zhvilluar një sistem i cili mbështet gjitha nevojat e universiteteve në rajon. Në anën tjetër, këtë video e sjellim tek ju me mendimet dhe vlerësimet e profesorëve, të cilët njëherësh janë edhe në vijën e parë të frontit në luftën kundër plagjaturës. Përshëndetje, jam Skënder Ahmeti, profesor i rregullt në Fakultetin Ekonomik. Unë quhem Besfor Recaj dhe punoj si profesor i së drejtës në Departamentin e së drejtës ndërkombëtare në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Unë jam Muran Roci, zavendës drejtori i Kolegjit Univerzum dhe njëherë përgjegjës për procesin akademik brenda institucionit. Unë jam Bardha Qirezi, drejtoresh ekzekutive e EduTask dhe profesorish në Kolegjin Rinvest. Me rritjen e numrit të fakulteteve të universiteteve publike, por edhe të universiteteve private, kolegjeve private, është shtu edhe mundësia e plagjaturës, kryesisht të temave të diplomës master edhe të doktoraturës. Në Kosovë, edhe në Fakultetin Ekonomik, në përgjithësi nuk kem pas një mundësi të evit identifikimit të këtyre temave të vjedhra të quajmë në atë formë, dhe për herë kem has në problemet të cilat për arsye se profesori si profesor nuk ka pas mundësi as teknike që ti identifikoj këto tema. Dhe me gjas edhe ka plot temat të tilla të mekanikë dhe s'kemi pas mundësi, përkundërse studentët janë të obliguar të deklarohen atje se tema është origjinale, po realisht për me u verifiku teknikisht nuk kemi pas një mundësi të tillë. Universiteti nuk na ka furnizuar për shkak të problemeve financiare kryesisht, dhe normalisht kemi mbetur në fatin që ne ta zgjedhim vetë këtë problem që llogarisht që nuk e kemi deri më tani nuk e kemi zgjidhur si duhet. Plagjatura është një dukuri mjaft negative në botën akademike, e cila ndikon jashtëzakonisht keq në quarjen përpara të krijimtarisë, veprimtarisë shkencore të individëve, por edhe të institucioneve të caktuara të cilat merren me këtë veprimtari. Unë besoj që dhe si profesor që punoj pra në Fakultetin Juridik dhe që merrem gjithashtu në të njëjtën kohë me veprimtari hulumtuese dhe shkencore, e marr këtë çështje jashtëzakonisht me seriozitet të madh. Në këtë aspekt tentoj që të shfrytëzoj mjete të ndryshme të cilat më ndihmojnë në punën time që të evitoj për aq sa është e mundur probleme të tilla të cilat lidhen me plagjaturën dhe çdo gjë që sillet rreth plagjaturës. Plagjatura si fenomen nuk është diçka e re, mirë po është një sfidë me cilën jemi duke ballafaqur shumë, sidomos në institucionet e arsimit të lartë. Kjo për faktin që tema plagjaturës si fenomen nuk trajtohet mjaftueshëm në shkollat mesme dhe njëherë trashëgohet edhe në arsimin e lartë. Ne si institucione jemi duke punuar shumë në mënyrë që t'i edukojmë studentët që procesin ose fenomenin e plagjaturës ta minimizojmë sa më tepër që është e mundshme, në mënyrë që punimet e tyre të jenë sa më autentike dhe të përfaqësojnë mendimet e tyre personale. Natyrisht që kjo është e vështirë për shkak të numrit të informatave që gjenden sidomos në internet. Prandaj ka qenë shumë e nevojshme krijimi i një platforme e cila e detekton plagjaturën, sidomos ato në gjuhën shqipe. Plagjatura është fenomen me të cilin ballafaqohen të gjitha universitetet dhe shoqëritë. Edhe në Kosovë ne kemi pasur shumë probleme me plagjaturë, kjo sigurisht për shkak të shkatësive të dobta në shkrimin akademik, si dhe ngjitjeve në sistemin arsimor. Për një universitet, për mësimdhënësit, për studentët, për ata që janë hulumtues, është shumë rëndësishme me kuptu që sistemet antiplagjaturë ndihmojnë në ngritjen e cilësisë në punime akademike, si dhe në ngritjen e integritetit akademik të profesionistët. Në Kosovë, për shembull, kemi shumë profesionistë të cilët bëjnë hulumtime në terren ose
ju kushtohen shumë hulumtime, mirë por nuk e kanë edhe përvojën në publikimin e punimeve akademike dhe shpesh herë ballafaqohen edhe me plagiaturë. Edhe me studentë kemi të njëjtin fenomen, jo gjithmonë ata dëshirojnë që të mashtrojnë, por ata nuk e kanë njohurinë e duhur qoftë për referencimin, qoftë për shkrimin akademik të nivelit që kërkohet, sidomos në nivelin master dhe të doktoratës. Për këtë arsye, sistemi antiplagiatur ndikon në ngritjen e vedijes. Së pari, tek ata që shkruajnë, se cili është mendimi i tyre dhe cili mendim është huazuar apo është marrë nga ndonjë autor tjetër. Dhe në këtë mënyrë ata bëhen autor më të mirë, duke referencuar dhe të kenë njohur kontributin e autorëve origjinal. Si përvojë, unë kam pasur domethënë ngritje të nivelit të plagiaturës tek studentët, të cilët unë i monitoroj, për shkak të aplikimit të sistemit antiplagiatur. Sepse ata përveç që vedisohen, ata edhe i mësojnë teknikat e shkrimit akademik duke modeluar. Duke u ballafaquar me këtë problem të mundësisë për plagiaturë, përmes një kolegës e fakultetit ekonomik, kam ardhur te informata që ekziston një program i tillë nga një platformë elektronike quajtur Akademia, dhe pastaj kam kontaktuar me menaxherin e saj, e kësaj platforme, dhe kem hasur një mirë kuptim nga ana e tij që të na lejoj qasjen në këtë platformë. Që nga një moment, ne të gjitha temat master dhe temat e doktoraturës, tash nuk përfshin këtë pjesë temat e diplomës, për arsye dy bachelorët që janë në një niveli më të ulët, i kam përfshi dhe i kam kontrolluar përmes të sistemit të plagiaturës dhe normalisht nëse ka pas përputhje të ndryshme të materialeve, i kemi rregulluar së bashku me kandidatët. Deri me tani kem pas shumë sukses në drejtim dhe unë besoj se të gjitha temat që kanë dalë nga ana ime si mentori i kandidatëve, konsideroj se janë tema të kontrolluara dhe me mundësi shumë të vogla të përputhjes me ndonjë temë tjetër të kudo që është marrë, qoftë nga interneti, qoftë nga literatura tjetër që ka shfrytzuar kandidati. Problemi i plagiaturës tek ne, unë besoj që ka të bëjë gjithashtu edhe me numrin e madh të studentëve të cilët regjistrohen në drejtime ku ka rol të rëndësishëm edhe hulumtime shkencore siç janë drejtimet master, po flas edhe për fakultetin juridik, mirë po edhe për fakultete tjera që ofrojnë studime master por edhe PhD, ashtu që shpesh herë mund të kemi tendenca të caktuara të reprodukimit të mendimeve apo të pjesëve të caktuara të teksteve nga dikush tjetër që më herët ka bërë hulumtim në drejtim, dhe rrjedhimisht kjo nganjëherë na vështirëson shumë punën neve si që mund të jemi në role të caktuara si ndonjëherë mentor të tema të caktuara ose të kandidatëve pra, ose nganjëherë të jemi edhe antar të komisioneve të përmbrojtjen dhe zhvillimin e temave të masterit apo edhe të doktoratës. Dhe rrjedhimisht jo gjithmonë pra krijohen probleme me plagiaturën me qëllim të caktuar, domethënë me dijeninë e personave, në këtë rast ndoshta profesorëve që kanë përgjegjësinë që ta mentorojnë kandidatin, ose edhe domosdoshmërisht nuk vjen edhe qëllimisht nga ana e kandidatëve, mirë po duke qenë në një situatë të tillë që është mjaft komplekse, përdorimi dhe ekzistimi i mjeteve të teknologjisë informative, pra ose të programeve softverike, siç janë për shembull Akademia.al, që në punën time jashtëzakonisht shumë ma ka letuar punën, unë besoj që janë mjete shumë të mira që mund të shfrytëzojnë sidomos profesorët që janë mentorues të tema, apo por ashtu edhe antarët e komisionit të temave hulumtuese të caktuara që të evitojnë problemet të cilat lidhen me dhe rreth plagiaturës. Platformën Akademia kemi filluar ta përdorim që 2 vite në formë ma të organizuar si institucion.
Kjo për faktin që në bashkëpunim edhe me financim të ambasadës së Shteteve të Bashkuara, kemi marrë donacion që platformën ta integrojmë në të gjitha departamentet dhe fakultetet brenda institucionit. Natyrisht platforma Akademia na ka lehtësuar jetën gjithëve. Kjo për faktin që tashti profesorët nuk merren shumë me gjëra teknike, po fokusohen më tepër në cilësinë e punimeve të cilat dorëzohen, kurse platforma Akademia është aty për të detektuar se cilat fraza ose cilat pjesë e punimeve është huazuar nga tekste të ndryshme ose nga punime të ndryshme. Kjo e ka lehtësuar, thjeshtësuar, po të njëjtën kohë e ka përmirësuar procesin, jo vetëm duke ja lehtuar punën profesorit, po të njëjtën kohë duke shërbyer edhe si një lloj edukimi për studentët në mënyrë që të shohin se punimet e ndryshme, cilat citohen brenda punimeve të tyre personale, ato edhe duhet të citohen drejt në mënyrë që kjo platformë t'i shfaqë punime autentike. Me sistemin antiplagiator të platformës Akademia, kam përvojë tash që 2 vjet, prej fillimit kur ajo është plasuar në Kosovë dhe pastaj edhe në Shqipëri. Unë personalisht kam marrë pjesë edhe në testimin e platformës para se të lansohet, si dhe kam përvojë në të gjitha vendet që e ligjeroj. Gjatë kontrollit të temave, sidomos ka qenë shumë e mira ajo pjesa e krahasimit edhe në materiale në gjuhën angleze, duke pas parasysh se sidomos temat e doktoraturës janë me material kryesisht në gjuhën angleze. Atëherë kjo platformë na ka ndihmuar shumë që të identifikojmë edhe ato përputhje të mundshme me ndonjë temë ose material tjetër të botuar në vendet tjera, qoftë anglisht folse apo edhe vendet tjera të cilat e kanë gjuhën angleze si gjuhë që shfrytëzojnë në universitetet e tyre. Unë e kam përdorur platformën Akademia.al dhe ajo që është e mira është që ofron 2 mundësi. Njëra është që të kemi një kontroll plagiaturës në gjuhën shqipe, sa i përket literaturës në gjuhën shqipe, dhe kjo është e rëndësishme për neve sepse ne i punojmë dhe i zhvillojmë temat kryesisht në gjuhën shqipe, mirë po ashtu ofron edhe sistemin e detektimit të gjuhëve të shumëfishta, domethënë me siguri ajo çështje teknike nuk jam shumë i njohur se si funksionon ajo, mirë po unë besoj, pra unë mendoj dhe besoj të paktën që më ka ndihmuar jashtëzakonisht sepse në disa raste unë kam arritur që të shmang problemin e plagiaturës me kandidatët e mi cilët i kam mentoruar. Të përzgjedhësh një feature ose një pjesë të platformës Akademia si pak më mirë se sa të tjerat është shumë e vështirë. Mirë po personalisht do ta përzgjedhja pjesën e detektimit të secilës frazë dhe dërgimit të linku ku studenti e ka huazuar fjalinë. Kjo na ndihmon shumë, sidomos te pjesa e mentorimit, për shkak se studentët cilët janë duke e bërë punimin, është shumë e lehtë për mentorin t'i tregoj se ku duhet ta përmirësoj punimin në mënyrë që mos të konsiderohet si plagiaturë. Kjo është njëra prej ndoshta aspekteve kryesore, për shkak se e bart përgjegjësinë te studenti për të marrë në vete atë përgjegjësinë që nuk ka bërë plagiaturë. Diçka tjetër që është e mirë dhe që përcillet me pjesën e mentorimit ka të bëjë edhe me pjesën e vlerësimit, ku profesori shumë lehtë mund të vlerësoj studentin përmes platformës Akademia dhe t'i dërgon rezultatin përfundimtar, ku gjithçka komentet për secilën pjesë të punimit mbeten aty dhe studenti mund ta përmirësoj ose mund të shërbejë si feedback për studentin në mënyrë që punimet e radhës të përmirësohet. Sistemi antiplagiator i platformës Akademia e ka mundësinë të them unike në mënyrën se si detekton ngjashmërinë. Ndoshta edhe e detekton në fund shumë të gjerë, kështu që mësimdhënësit duhet edhe të lexojnë punimet me kujdes, edhe e kanë mundësinë që të largojnë nëse për shembull sistemi ka detektuar gjëra të përgjithshme që janë te një punim, për shembull instruksionet e detyrës
apo formulime të cilat janë shumë të ngjashme në shumë punime akademike. Në këtë mënyrë mësimdhënësi largon ato ngjashmëri të cilat nuk janë faktikisht plagiatur, si dhe referencime të cilat nuk janë plagiatur, mirë po detektohen, dhe në këtë mënyrë edhe mund të zvoglojnë përqindjen e plagiaturës e cila paraqitet fillimisht. Tjetra që më ka pëlqyer shumë, ne e përdorim sidomos kur dyshojmë në mashtrim, edhe në mashtrimin e përkthimit, jo gjithmonë ne mund të detektojmë kur një punim përkthehet nga një gjuhë tjetër, sidomos nga anglishtja, dhe shkruhet në gjuhën shqipe, për shkak se sistemi kur e përdor për gjuhën shqipe ai detekton vetëm ngjashmëritë në gjuhën shqipe. Në këso raste ne e vendosim punimin edhe te procesi i përkthimit dhe në këtë mënyrë detektojmë edhe punimet origjinale. Pra, sistemi nuk e zëvendëson përkushtimin e mësimdhënësit, por ja lehtëson punën mësimdhënësit duke bërë më të lehtë qoftë detektimin, qoftë tiparet kryesore që i kanë studentët e tyre në shkrimin akademik, qoftë edhe mashtrimin, që është shumë e rëndësishme për integritetin akademik. Është nder dhe privilegj për ne që profesor të tillë, qoftë në formë individuale apo institucionale, mbështesin rrugtimin tonë të përbashkët, të ringritjes së cilësisë dhe mbrojtjes së integritetit akademik. Lufta kundër plagiaturës kërkon një bashkëpunim të gjerë dhe serioz mes gjithë nesh, për të tejkaluar rezistencën birokratike në këtë proces. Prandaj, është e rëndësishme që gjithë ne, qoftë profesor, student, ekspert, profesionist apo qytetar të vendeve tona, t'i themi jo plagiaturës.